Drejtoresha e shkollës Mustafa Bakia, Zana Kurtishi Rudi, ka reaguar në lidhje me një problem që po mbizotron kohëve të fundit në lidhje me përgjegjësitë prindërore dhe ato që mbartin institucionet shkollore. Si një njohëse e teknologjisë, Kurtishi Rudi thotë se problemet si pasojë e përdorimit të teknologjisë në ambientet e shtëpisë nuk mund t'i zgjidhë shkolla si institucion. Zhvillimi i aplikacioneve që ka të bëjë brenda në shtëpi duhet të fillojë me një monitorim nga ana e prindërve. Qoftë me instalimin e softwareve të ndryshme që ata monitorojnë fëmijën e vet, dhe më pas, nëse shqetësimi vazhdon dhe portet tek pjesa e shkollës si pasojë e shtëpisë, atëherë ne mund ta lehtësojmë një çështje të tillë, por nuk mund ta zgjidhim. Zgjidhja i mbetet problemi që ndodh në shtëpi, të zgjidhet bashkë me familjarët, me prindërit, me ata që kujdesen për fëmijët. Në të njëjtën kohë ne kemi praktika shumë të mira në nivel shkolle, ku shohim që ka shamon ngacmime të ndryshme me bashkëmoshatar, qoftë në Snapchat ose kështu me radhë, por ai ngacmim fillon nga shtëpia, sepse në shkollë nuk ka Snapchat. Në shkollë ka tabela smart, ku zhvillohet SchoolMe, zhvillohen abetarja digjitale, zhvillohen aplikacione të ndryshme që fëmijët mësojnë përmes teknologjisë. Ajo bën thirrje që përgjegjësitë prindërore të ndahen nga ato që ka si përgjegjësi stafi i shkollës. Thirrja vetme që unë kam bërë është që secili prej nesh ta ndajë përgjegjësinë, prindërit ta mbajnë përgjegjësinë për fëmijët e tyre, me edukimin që i përket jashtë mureve të shkollës, dhe ne si shkollë do të kryejmë të gjitha obligimet tona profesionale të nis prej drejtorisë shkollës, prej psikologut dhe mësuesit që bën një punë të shejtë mësimin e fëmijëve në shkollë. Mes të tjera, Kurtishi Rudi thotë se problemet e filluara në shtëpi nga përdorimi i teknologjisë të menaxhohen nga prindërit, pasi shkolla nuk është prind.